Luiz Ejllit poston foton me një nën, e cila me sa duket është një ndër fansat e tij më të zjarrta. Luiz Ejllit, e veçanta e kësaj fotos është se mban në dorë një kitar. Ai vet ka thënë sepse i bien shumë instrumenteve muzikore, një ndër tërë të kitarës. Nuk dinë nëse Luiz Ejllit është ka kënaqur nënën me një këngë të tij të improvisuar aty në moment, apo ka qenë një fanse e cila rastësisht ka dashur të bëjë një foto me Luiz Ejllit dhe padyshim Luiz Ejllit, si një zemër mirë që është, nuk e ka refuzuar.